Përshëndetje të nderuar shikues, sonte prej orës 19:45 minuta në Bruxelles do të zhvillohet takimi i radhës i delegacioneve nga Prishtina dhe Beogradi. Delegacioni i Kosovës përfaqësohet nga presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri Isa Mustafa, ndërkohë që delegacioni i Serbisë përfaqësohet nga presidenti Tomislav Nikolić dhe kryeministri Aleksandar Vučić. Jo zyrtarisht është paralajmëruar se do të vazhdojë debati për temat e filluara nga takimi i fundit, me të cilat synohet ulja e tensioneve midis dy palëve. Bruxelles është i shqetësuar për mos respektimin e marrëveshjeve të arritura midis dy vendeve. Pak orë para takimit në Bruxelles, presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić kanë zhvilluar një bisedë telefonike në cilën kanë rritheksuar nevojën e uljes së tensioneve dhe zgjidhjen e çështjeve të hapura me dialog dhe në interesin e gjitha palëve. Burime nga Bruxelli pohojnë se biseda telefonike ndërmjet Thaçit e Vučićit është zhvilluar sot në mëngjes dhe është e dyta që zhvillohet brenda pak ditësh me qëllim të uljes së tensioneve të javëve të fundit. Dialogu politik ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në nivel presidentësh dhe kryeministrash do të vazhdoj sonte në Bruxelles. Tem diskutimi pritet të jetë paqja, stabiliteti, bashkëpunimi dhe zotimi i dy palëve për zbatimin e marrëveshjeve të arritura më herët. Qëllimi i këtyre takimeve sipas Bashkimit Evropian është fillimisht ulja e tensioneve mes dy vendeve pas veprimeve provokuese të Serbisë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, vetëm pak orë para fillimit të dialogut të sotëm në Bruxelles, ka deklaruar se pret që tensionet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të ulën dhe që dialogu i rinisur të çojë drejt pajtimit dhe bashkëpunimit. Pres që të ulën edhe më tutje tensionet, pres që të vazhdoj dialogu, të vazhdoj angazhimi për normalizimin e marrëdhënieve, për pajtim dhe bashkëpunim dhe marrëdhënie të mira fqinësore, tha presidenti në një deklarat me shkrim. Në anën tjetër, kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić para bisedimeve të sotme në Bruxelles ka thënë se pret përparim në këtë drejtim. Ai është prehur i bindur se rifillimi i dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit do të bëhet në mënyrë të matur dhe do të punohet për stabilizimin e Ballkanit perëndimor, shkruan Tanjug. Vučić tha para gazetarve se beson që edhe pala kosovare do të jetë gatshme që të dialogojë në mënyrë që të ruhet paqja. Burime nga Bruxelli pohojnë se pak orë para takimit, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić kanë zhvilluar një bisedë telefonike në të cilën rritheksuan nevojën e uljes së tensioneve dhe zgjidhjen e çështjeve të hapura me dialog dhe në interes të të gjitha palëve. Biseda telefonike e presidentit të Kosovës dhe kryeministrit të Serbisë është e dyta brenda pak ditësh. Dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë rinisi javën e kaluar pas një periudhe disa ditore të tensioneve që u krijuan fillimisht me arrestimin në Francë të ish-kryeministrit Ramush Haradinaj mbi bazën e një urdhër arresti ndërkombëtar të lëshuar nga autoritetet serbe dhe posaçërisht pas nisjes për në Kosovë të trenit me ikonografi kishtare. Takimi javës së kaluar erdhi si një përpjekje e EBS për të ulur tensionet e ngritura ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, që u pan si shqetësim për mundësinë e përshkallëzimit të situatës. Do të vazhdojmë të flasim edhe më tutje për dialogun Kosovë-Serbi. Në vazhdim, do t'ja kaloj lidhjen reporterit ton Burim Zariqi, i cili për procesin e dialogut Kosovë-Serbi do të bisedojmë me politologun Belul Beçaj. Burim? Po, mirë mbrëma, Antigona, faleminderit për lidhjen. Atëherë fillojmë biseden me tëftuarin ton, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Pra sonte nis rrethi i ri, në fakt takimi i dytë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë si mbajtur në Bruxelles. Por temat e këtij takimi nuk janë bërë të ditura. Çfarë presni ju nga ky takim? Unë pres realisht vazhdimsinë e impotencës së atyre të cilët kanë shkuar në vazhdimin e dialogut të presidentit i cili është zgjedhur nga parlamenti i Kosovës, të kryeministrit i cili është votuar nga Parlamenti i Kosovës, por pikrisht këta të cilët kanë qenë të obliguar që të zbatojnë veç mas rezolutën e fundit të Parlamentit të Kosovës, ku janë përfasusit e vullnetit politik të sovranit të Kosovës, realisht kanë shkuar duke anashkaluar sovranitetin e vendit të vetë. Dhe nëse janë në kundërshtim me vullnetin politik të sovranitetit të Parlamentit të Kosovës,
është me të vërtet çështje shumë serioze dhe diskutabile në mision të çfarë vullneti politik dhe cilit sovran ata kanë shkuar atje. Prandaj, çështja është për mua shumë diskutabile, aq më parë kur sipas mendimit tim çështja e dialogimit veçmas kohët e fundit në fakt në vend se të ecë drejt normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, ne po shohim një shpërputhje për faktin se nuk kemi as normalizim mes Kosovës dhe Serbisë. Në fakt, ne kemi edhe shpërputhje sa e përket edhe listës sërbe e cilë nuk po merr pjesë as në kuadër të politikë bërjes në Kosovë. E mos të flas për shpërputhjen që kemi mes pozitës dhe opozitës pa krijuar një konsenzus, ta them, të faktorë relevant që mund të ndihmojnë në procesin e zgjidhjes adekuate të gjitha temave të hapura. Por shkurtasi, realisht nuk mund të pres diçka të re, posë që pa i realizuar marrëveshjet e vjetra, realisht Serbia po imponon temat të cilat po shpiken si pas nevojës dhe interesit të saj, pra po debatohet në vend se të përmbushen ato obligime që kanë marrë dhe po hapen temat të cilat po sajohen për shkak të nevojat të tyre dhe realisht dialogun e ka shëndruar si instrument të përforcimit të pushtetit të tyre, vend se tjetë në funksion të normalizimit të raporte mes Kosovës dhe Serbisë. Por, është thënë që kjo është faza e fundit e këti dialogu, ku do të arrijet një marveshje pache me disë Kosovës dhe Serbisë. Në këto rrethana, sa është reale arritja e kësaj marveshje si pas jush? Por, natyrisht nga ata nuk mund të presim se do të thënë të vërtetën. Realisht, besoj se kjo prognozë është shumë e hershme për faktin se përfundimi i kësaj çështje do të jetë shumë më i gjatë se që po presim ne dhe pa bërë një ndryshim kuadrit të tërë procesit dhe kjo është moment si pas mendimit im adekuat që ta ndërpresim procesin e dialogimit për arsye se gjërat kanë shkuar në detim të kundërt kashi objektivave që i ka parashtruar edhe Bashkimi Evropian, por për të cilin gjë ka dhe ajo vetë përgjithësi, mendoj që realisht nuk mund të presim normalizim të raporte dhe përfundim të një procesi i cili mjerisht po i ngrit tensionet apo po i ul tensionet varësisht se çfarë interesa kanë liderët autokrat të cilët po i mbështet mirisht dhe Bashkimi Evropian. Unë nuk e di të them të drejtën, a është kjo kurth e liderëve të cilët janë autoritar dhe kanë shëndruar dialogun si instrument të përforcimit të pushtetit të tyre, apo ndoshta me vedije Bashkimi Evropian po e mbështet një koncept të tillë për faktin se aty ne po i konvenon një situatë të tillë e cila ka krijuar një paqësi, konfuzion dhe në realitet ne po flasim për fundin, e në fakt ende nuk i kemi kryer gjërat që kemi nisë më herët. Por një kërkesë të tillë për ndërprerje dialogut ka edhe opozita. Mendoni se këtë në këtë rreth bisedimesh do të duhet të kishte një gjithëpërfshirje, duke përfshirë edhe opozitën, shoqërinë civile. Pra, nëse thash se është një moment i duhur për ta ndërprerë këtë proces, unë mendoj që duhet para së gjithash të bëhet një lloj të rishikimi dhe rivlesimi të tërë procesit dhe kur them për rishikim dhe rivlesim, mendoj para se gjitha që të arrijet një konsenzus i faktore relevant të Kosovës të cilat mund të bëhen penges edhe nëse arrijet ndonjë një marveshe për realizimin e tyre në fushën praktike. Për mos marrë në një situatë të tjerë kundërthënëse, mendoj se është minimumi kërkesës që duhet të bëhet sot, të arrijet një konsenzus të faktorë relevant për të vazhduar procesin, por kjo nuk kupton çka. Nuk kupton se pari që të ndrohet përfasimi i cili e ka kompromituar veten, por e ka kompromituar veten edhe legitimitetin e vetë dhe qeveria me menaxhimin e kesh të këtij procesi. Së dyti, kjo nuk kupton që të bëhet një platformë e re, e cila sipas mendimit tim do të përfshinte së paku dy faza të domosdoshme. Në fazën e vazhdimit të dialogut do të ishte si domosdoshmëri, kondicio si në këfano, njohja implicite e Kosovës dhe në fazën e dytë të përfundoj me njohjen eksplicite të Kosovës, por këto që po i kërkoj unë jenë shumë larg asaj që po i kërkon Serbia. Vetëm po përmendin një fakt.
Dit më par, presidenti Nikolić tha postira se, nëse mendojnë që dialogun të kuptojnë si proces në sajt të cilit Serbia du të një shtetin e pamvarur të Kosovës, unë mund të them, pra, thot Nikolić, kur kjo nuk do ndodhë? Unë do të zbatoj me përpikri kushtetutën e Kosovës dhe ju edhe unë edhe opinioni publik e di që Kosova enda është pjesë e kushtetutës të Serbisë dhe në fakt, Nikolići për dalim nga Thaçi, se pak ka ushtrinë dhe mund të komandoj, ndërka Thaçi që kërcënohet me mospritje me lule të trenit eventual, a nuk ka as ushtri. Prandaj në këtë situatë mendoj se jemi në një fush e cila kërkon një seriozitet, përgjësi, dhe para se gjithash, pas në dëprerje se këti procesi, mendoj se kërkohet domosdoshmërisht një legitimitet i ri të faktorët të cilët do të përfshihen në vazhdimin e procesit. Kush do duaj që të caktonte temat në këtë proces të dialogut? Palet të përfshira në proces tashmë që janë në Bruxelles, apo të përfshira dhe me opozitën, apo kuvendi si legislativ? Unë mendoj se procesi ka filluar mbrapsht dhe besoj se jeni dëshmitar që nga fillimi kam pas vërejtje dhe kritika për arsye se temat nuk duhet t'i cakton establishmenti. Ka temat të cilat t'i cakton establishmenti. Temat duhet të caktohen nga nevojat, interesat dhe kërkesat e qytetarët të thjeshtë. Problemi kryesor i dialogimit është se kam bet në nivelin e establishmenteve të Serbisë dhe Kosovës. A ke ndjerë diçka konkretisht ti ndryshimi kvalitativ të jetës përsa ka filluar realizimin të një marveshje, të thëmë drejtë unë jo. Unë isha para vitit 3 në Beograd në një debat dhe kom pa kolonën në gjatë rreth 10 km të fëmijëve grave. Ishte të mërshme të dëgjosh pak nasit, streset, ankthet, deprimimet e tyre, e shdo gjë se është bë mesin e temave për liberalizimin dhe qarkullimin e lirë të njerëzve. Për çfarë qarkullimin e se pritet 2 ditë për shumë në kufi. Pra, ajo që ka të bëjë me temën, ka të bëjë me interesin e qytetarit të thjeshtë. Në rastin konkret ka ndodhur kundërta. Këtu kanë përfituar ata që i kanë vizat, kanë përfituar ata të cilët gjoja se po merre me realizimin e intereseve të qytetarëve, kërkesave dhe nevojave të tyre. Pra, temat duhet të rrjedhin pikrisht nga qytetari i thjeshtë e jo nga byrokratët në Beograd, në Prishtinë apo në Bruxelles. Unë ju falenderoj shumë për kohën. Falenderoj edhe juve. Antigona, lidhen e kaloj për ju në studio. Faleminderit shumë Burim, falenderojmë edhe zotin Beçaj për intervistën. Ne të nderuar shikues vazhdojmë me përmbledhjen e shkurtër të lajmeve. Gjykata kushtetuese e Kosovës e ka hedhur poshtë ankesën e një grupi të deputetëve serb kundër ligjit për investime strategjike, duke thënë se ai nuk është në kundërshtim me aktin më të lartë juridik të Kosovës. Ligji numër 05L079 për investime strategjike në Republikën e Kosovës, siç është miratuar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, i dërgohet Presidentit të Republikës së Kosovës për shpallje, thuhet në vendimin e gjykatës kushtetuese publikuar në faqen e internetit të kësaj gjykate. Deputetët e listës serbe me 18 tetor të vitit të kaluar janë drejtuar me kërkesë gjykatës kushtetuese të Kosovës për interpretimin e ligjshmërisë se miratimit e ligjit për investime strategjike nga ana e Kuvendit të Kosovës. Zëvendës kryeministri i Kosovës nga radhët e listës serbe Branimir Stojanović përreth që në dialogun Kosovë-Serbi sonte në Bruxelles të diskutohet lidhur me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Lidhur me kthimin e mundshëm të listës serbe në institucionet e Kosovës, Stojanović ka thënë për mediat serbe se nëse ekziston ngadishmëria që të zbatohet ajo për të cilën lista serbe ka dalë nga institucionet, atëherë mund të mendojnë për kthimin në institucione. Lista serbe kishte ngrirë pjesëmarrje në institucionet e Kosovës në tetor të vitit të kaluar në shenjë kundërshtimi ndaj miratimit të ligjit për Trepçën dhe të ligjit për investime strategjike. Zëvendës Ministri i Administratës të Pushtetit Lokal Bajram Geca, një herësh këshilltari kryeministrit Isa Mustafa, ka thënë se janë duke bërë përpjekje për të gjetur mënyrën e kthimit të përfaqësuesve të listës serbe në institucionet e Kosovës. Geca i ka thënë Radios Evropa e Lirë se lista serbe e ka kushtëzuar kthimin në institucionet e Kosovës me kërkesën që për fillimin e punës për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe të ketë një dekret nga kryeministri Mustafa. Geca i ka thënë se një gjë e tillë është e panevojshme, sipas tij dekreti i ardhshëm do të jetë kur statuti i asociacionit të përfundohet.
Policia Kosovës ka dhënë detajet e reja për veturën e dyshimt me targa të Beogradit, e cila u gjend dje pas dite në qendër të Prishtinës afër hotelit Grand. Policia ka identifikuar dhe ka marrë në pyetje ngasjen e veturës SZ Serb 28 vjeçar. Sipas të njëjtit burim, nuk rezultoi ndonjë gjë e dyshimt. Policia ka bërë të ditur se mbështetur në dokumentacionin mjekësor të prezantuar nga ngasi, si dhe në rekomandimin e mjekëve, është ngritur dyshimi që ngasi veturës është me një shkallë të lartë të dëmtimit mendor, si dhe personi varur nga substancat narkotike. Nga si të veturës i është shqiptuar gjopë për veprimin kundërvajtës. Kosova është shteti më i ri antar i organizatës Egmont Group të njësive të inteligjencës financiare. Vendimi është marrë në samitin e vendeve antare që po mbahet në Katar. Lajmi është konfirmuar nga ministri i financave Abdullah Hoti në një konferencë për media, si dhe nga ministri i jashtëm Enver Hoxhaj. Egmont Group është organizatë ndërkombëtare me 152 njësi të inteligjencës financiare të specializuara në luftimin e shpërlarjes së parave dhe financimit të terrorizmit. Kosova deri më tani është antarësuar në mbi 50 organizata ndërkombëtare për atyre politike, të sigurisë, ekonomike dhe organizatat e tjera. Sindikata e Bashkuar Arsimit Shkencës dhe ka paralajmëruar mundësinë e greves në arsim. Kjo sindikat ka ritheksuar se projekt ligji për pagat ishte degradues për mësimdhënësit dhe se kjo i është bërë me dije edhe kryeministrit Mustafa dhe ministrave Jak Gjillar e Bajrami. Sindikata e Bashkuar Arsimit në reagimin e saj ka theksuar se grev mund të ketë për arsye se marrveshja me kryeministrin Mustafa, që Ministria e Arsimit, Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale si dhe Ministria e Financave të ulen me përfaqësuesit e sindikatës arsimit dhe të gjenë zgjidhje të pranueshme lidhur me ligjin për statusin e mësimdhënësve të viteve të 90-ta, deri tani nuk ka dhënë rezultate, sepse sipas kësaj sindikate ka munguar vullneti i Ministrisë së Financave. Tri partit opozitare, Levizia Vetëvendosje, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën, kanë kërkuar dorëheqjen e qeverisë dhe zgjedhje të reja për shkak të mosëzbatimit të rezolutës së Kuvendit të Kosovës për rënimin e murit në veri të Mitrovicës. Ministri i Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor ndërkohë ka bërë të ditur se janë kryer të gjitha përgatitjet ligjore dhe muri do të rrëzohet, por janë në pritje të vendimit konkret të qeverisë. Megjithse rezoluta e Kuvendit kishte paraqarë që 31 janari të jetë data e fundit kur muri në veri të rënohet, një gjë e tillë nuk ka ndodhur ende. Partitë opozitare kërkojnë përgjegjësi prej qeverisë për mosbatimin e kësaj rezolute të Kuvendit. Mendojmë që qeveria për mosbatueshmërinë të rezolutës së Kuvendit duhet të jetë dorëheqje, sepse kjo është edhe cenim i kushtetutës së vendit dhe është shkelje e demokracisë për çka edhe kemi në deklaratë. Prandaj s'ka kuptim më që kjo qeveri vazhdoj me tutje. Shefi grupit parlamentar të vetëvendosjes, Glau Konjufca, tha se nuk do të mbajnë seans të jarëzakonshme për këtim, por e vetmja që mund të bëjnë është debati parlamentar, nuk përjashtoj as organizimin e protestave. Kjo është e tëra që ka mund të bëjmë në këto momente. Natyrisht, parlamenti nuk është ekzekutivi, nuk i ka instrumentet ndorë për realizimin e asaj që ka qenë si kërkes edhe qytetarët të Kosovës, por edhe rezolutës, në cilë është rëzimi i murit, heqja e murit, papranueshëm. Në deklaratën e përbashkët të partive opozitare thuhet se mos zbatimi i kësaj rezolute është vazhdimësi e shkeljeve të rezolutave të mëhershme të miratuara në Kuvendin e Kosovës. Në anën tjetër, Ministri i Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, Ferhat Shala, tha se po presim vendimin e qeverisë për rrëzimin e murit në veri të Mitrovicës. Përkundër vullnetit ton, ende nuk kemi thash sinjal pozitiv nga pola tjetër, por megjithatë ne mbetëm të hapur që brenda mundësive maksimale ta zgjidhim këtë çështje me dialog. Jam në pritje të vendimeve tjera, vendimeve të qeverisë dhe koordinimit me faktorët relevant ndërkombëtar, me aleatet, me miqtë tanë që na kanë mbështetur në këtë proces. Ministri Shala nuk deshi të përmend kohën se kur do të ndodhë largimi i murit. Unë nuk du të përmend data, por jam thelli bindun që zbatueshmëria e ligjit, e rezolutës, e të drejtës juridike duhet të realizohet. Muri në afërsi të lumit Ibër u ndërtua në fund të vitit të kaluar nga serbët me pretendimin se ishte pjesë e marrëveshjes për rivitalizimin e urës mbi lumin Ibër.
Në Kolmar të Francës, u mbajt seanca gjyqësore ku ndërish kryeministri të Kosovës Ramush Haradinaj. Gjatë kësaj seance është prezantuar dosja e prokurorisë së Beogradit për krimet e luftës. Avokati mbrojtës i Ramush Haradinajt Arianit Koci ka njoftuar se klienti i tij ka pranuar lëndën të cilën e ka quajtur të sajuar dhe të motivuar politikisht nga ana e Serbisë. Koci ka bërë të ditur se seanca për shqyrtimin e kërkesës për ekstradimin mbahet me 9 shkurt të këtij viti. Lënda e sajuar dhe motivuar politikisht nga ana e Serbisë sot është dorëzuar zotit Haradinaj dhe mbrojtjes. Seansa për shqyrtimin e lëndës ekstraduese mbahet me 9 shkurt 2017. Asgjë nuk e ndal, ka shkruar kështu Koci në faqen e tij në Facebook. Ndalimi i Ramush Haradinajt përbën shkelje të drejtës ndërkombëtare, andaj duhet të lirohet sa më parë dhe t'i kërkohet falje publike për maltretimet që janë bërë. Ky ishte konstatimi i njohësve të fushës juridike, të cilët u mblodhën në një tryezë të thirrur nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. U përjashtua çdo mundësi për ekstradim të Haradinajt në Serbi. Ndalimi i kreut të AK-s nga autoritetet franceze me flet arrest të Serbis tash afro një muaj, po konsiderohet i paligjshëm edhe në aspektin juridik. Profesori së drejtës kushtetuese Riza Smaka tha se Haradinaj jo vetëm që duhet lirohet më njëherë, por ai duhet kompensohet edhe materialisht. Ndalimi i pa drejt i zotin Ramush Haradinaj nga sistemi judikaturës franceze në kundrështim me të drejtën ndërkombëtare, me të drejtën penale ndërkombëtare. Dalimi i Ramush Haradinajt është i paligjshëm, se i duhet lirohet me njëherë, edhe gjykata duhet ja kompenzoj dëmet materiale dhe morale që ja ka shkaktua në këtë mënyrë. Se ndalimi Haradinajt përbën shkelje të së drejtës ndërkombëtare, u pajtuan edhe njohës të fushës juridike në tryezën e organizuar nga AK-ja. Profesori universitari së drejtës ndërkombëtare Zeinula Gruda tha se ky rast është një sajim i Serbisë që për një dekadë ka qenë sinonimi së keqës dhe shkaktare katër luftrave në ish Jugosllavi. Jam plotësisht i bindur se ndalimi i Ramushit është një sajim i një shtetit i cili për 10 vjet, në fund shekullit 20, edhe në fillim shekullit 21, është sinonim për të keqen, është shkaktar i 4 luftave në territorin e Jugosllavisë, është shkaktar i gjenocidit që ka ndodhur në zemër të Evropës. Profesori së drejtës penale Ismet Saliu ndalimin e Haradinajt e quajti pa drejtësi për vetë atë dhe për gjithë qytetarët e vendit. Ka munguar komunikimi i duhur i Kosovës me organet më relevante, më transishme të Interpolit, këtu mendoj me kryetarin e Interpolit dhe me sekretarin e përgjithshëm të Interpolit. Organet tona, kur ka, edhe para se me ndohë këtë rast, dhe para se me ndohë rasti, po gjithashtu me Ramush, me zotin Ramush në Sloveni, është dashtë të bisedohet dhe të skjarohet puna e plet arresteve dhe kërkesave për të Serbisë lidhur me këtë. Ndërsa avokati Azim Vllasi tha se rasti Haradinajt i ka dy dimensione, politik dhe atë juridik, derisa gjasat për ekstradimin e Haradinajt tha të jenë zero. Serbia edhe sër me vendos gjykata franceze me thonë qeur nënin Beograd, pjerë quim, bëni shka dëni me to, nuk e tonë Serbia Ramushin para një gjykate sërbe. Serbia dën me bon lidhur me këtë rast propagandë politike dhe fushat anti-Kosovë. Organizimi tryezës nga AK-ja kishte për qëllim analizimin e aspekteve juridike të ndalimit të Ramush Haradinajt në Francë dhe aspektet e shkeljes së jurisdiksionit universal nga ana e Serbisë në këtë rast. Seanca gjyqësore ndaj Fatmir Limaj dhe të tjerëve është shtyrë për 15 shkurt me arsyetimin se avokatet nuk kanë arritur që t'i lexojnë në tërësi listën e provave të prokurorisë për rishqyrtimin e akt akuzës. Seancë tjetër në të cilën do të dëshmojë Edem Grabovci është planifikuar që të mbahet me 7 mars. Në këtë seancë gjyqësore ishte paraparë që të bëhej si u tha pastrimi i akt akuzës në rastin e Ministrisë së Transportit me të akuzuarin kryesor Fatmir Limaj.
Avokatët e të akuzuarve nuk e kishin akt akuzën e konsoliduar me provat të papranuara nga prokuroria. Për këtë shkak, gjyqtarja Marie Tuma kërkoi një pauzë 2 ore gjysmë për të pajisur me këtë material. You don't have that. Nuk e kemi këtë dokument. Very strange, because është shumë e çuditshme. I understood it from last discussion that this document has been submitted to the defense. Sepse siç e kuptova nga hera e fundit, ky dokument e ka marrë mbrojtja, ju ka dërguar mbrojtës. Because this is that is crucial for today's hearing. Actually, sepse është esenciale për rast. And also, sorry, nuk mund të vazhdojmë pa pasur atë. Your Honor, çështja ka qenë incuar nga uhati ekipi rezultimi. By the defense, ai ka pas komunikime drejt për drejtë. He communicated directly with the prosecutor. Ashtu që ne si ekip mbrojtës, so we as a për avokatë tjerë nuk e dim. Ndonse u kthye në seancë me materialet e nevojshme, kësaj radhe u kërkua ndërprerja e seancës, pasi që disa nga avokatët thanë se nuk kanë arritur që ta lexojnë deri në fund këtë material. Ndoshta do të jemi në gjendje të ta bëjmë sipas planit me 15 shkurt. Ose ndoshta me 16-in, sido që gjykata e konsideron të përshtatshme. Seanca e radhës do të mbahet më 15 shkurt, ndërsa në seancën e 7 marsit do të dëshmoj Adem Grabovci. Këshilli prokurorial ja ka vazhduar mandatin edhe për 6 muaj si prokuror në prokurorin special e ish-krye prokurorit të prokurorisë themelore në Prizren Syl Hoxha, ndërkohë që ka miratuar raportin e punës për vitin 2016 të Komisionit Mbikëqyrës për luftimin e korrupsionit dhe krimit ekonomik, duke përfshirë kështu edhe sekuestrimin dhe konfiskimin. Herën e kaluar gjithë dini se kam qenë kandidat. Me 8 vota për dhe 1 kundër, ish-krye prokurori i prokurorisë themelore në Prizren Syl Hoxha u rizgjodh prokuror në prokurorinë speciale të Kosovës edhe për 6 muaj. Vendimi u morë në mbledhjen e Këshillit Prokurorial të Kosovës. Antari Këshillit Prokurorial Arben Ismaili kërkoi që Syl Hoxha të nënshtrohet procedurave të konkursit. Ne nuk jemi kundër shkurje se këti prokurorit prokurorit speciale. Mirë po në konsideroj se me qenë se ne kemi hopë konkursin, ti nështruat procedurat konkurimit, të vlerësej komisioni për vlerësim që është, edhe të vendosmi për me transferu në prokurorit speciale. Reagoj kërë prokurori shtetit Aleksandr Lumezi. Mendoj që është nevojshme mu transferu në afat për 6 muive, mos mund të brekë i kontinuitet i veprimtarisë tij në prokurorinë speciale edhe mandej komisionit gjatë procedurës së konkursit me vlerësu që ky person ai plotëson gjitha kriteret, a është person i denjshëm me kry detyrën e prokurorit në prokurorinë speciale. Në këtë mbledhje, prokuroria Laura Pula prezantoi raportin e Komisionit Mbikëqyrës për luftimin e korrupsionit dhe krimeve ekonomike. Tha se komisioni ka arritur të trajtoj lëndët e kësaj natyre. Të gjitha prokuritë themelore dhe prokuroria speciale në fillim të vitit 2016 ka patur të bartura 477 lëndë. Ka pranuar 438 lëndë, ka zgjidh 468 lëndë, ndërsa i kanë mbetur 447 lëndë. Nga 915 kallëzime penale, në tërësi që kanë patur në punë të gjitha prokuritë, kanë zgjidhur 468 apo shëndruar në përqindje 51.14%. Kryeprokurori Lumezi kërkoi informacione për rastet e konfiskimit të pasurisë së zyrtarëve të lartë. Nuk e ndëgjova në raport se a kemi konfiskim të apo sekuestrim të pasurisë të personave zyrtarë që të kanë shpërdorur detyrën zyrtare. Ne gjithë e dimë që me këtë mirët koordinatori kombëtar kundër krimeve ekonomike Shqipdan Fazliu, ai e ka sekuestrimin dhe konfiskimin e pasurisë. Mirë, po nëse me këtë rast u themelua dhe Komisioni për Transferim dhe Avancim të Prokurorëve në Departamentin për Krime të Rënda të Prokurorisë Themelore në Prishtinë dhe në Prokurorinë Speciale të Kosovës. Një abstenim. Komisioni parlamentar për bujqësi ka kritikuar vonesat në plotësimin e infrastrukturës ligjore, pasi që është vlerësuar se kjo e rëndon edhe më shumë gjendjen në këtë sektor. Ministri Mjemli Krasniqi ka paralajmëruar për këtë vit miratimin e 7 projekt ligjeve dhe një numrit të akteve në ligjore.
Vërejtjet kryesore të antarëve të komisionit kishin të bëjnë në vonesën e madhe të plotësimit të infrastrukturës ligjore. Sipas Adem Saliajt, vetëm 10% e ligjeve të planifikuara janë miratuar. Ne kemi konstatuar që prafërsisht themi 10% e planit është realizuar, jo më shumë. Mendoj se do ta kemi një përgjigje pa më të qartë pse ka ndodhur kjo 2 vjet me radhë. Edhe në fakt është vit i tretë se do para ose juaj nuk e ka realizuar nisoj. Planin legislativ, po kjo përsëritet të 3 vite rreshtë. Edhe antari tjetër i komisionit, Salih Saliu, kritikoi ministrin për mos procedimin në kuvent të strategjisë kombëtare të zhvillimit të bujqësisë për periudhën 2014-2020. Përveç tjerash, ajo që më e keqe, zotë ministrë, ju nuk i një arritën as me rrundëm në kuvent atë vizim kombëtare për zhvillimit të bujqësisë 2014-2020, kërkon që 4 vite e kemi dohën e kemi po dhe nuk harin me qitë kuvent më miratur. Kjo të regonë se sa një mes e jazë e kini marë, se jazë e kini marë, do në zhvillim e vësisë në Kosovë, edhe unë edhe ju themë për gjithësi plotë që vësia ku nuk oton djenje më tronë se sa që janë tashë. Emri Krasniqi tha se shumë faktorë të ndërlidhur kanë ndikuar në këto vonesa, ndërka që lidhur me ligjet që pritet të miratohen gjatë vitit, tha se në agjendë janë 7 projekt ligje, dy prej të cilave barten nga viti i kaluar. Dhe një këtoj që janë edhe disa ligje të cilat tashmë janë finalizuar apo në fazën finale. Bëhet fjallë për ligjin për kursi dhe zhvillim rural, si dhe në dy ligje tjera, për ligje për ndryshimin dhe përcimin e ligjit për gjyëti, si dhe për ligjit për pijet e forna alkoholike, ndërso për qoj për tjetë për ligjit për ndryshim përcimin e ligjit për veterinarin dhe për ligjit për fora dhe material filanor, të dy ligje presim që të hartohen në pajtime janë në miratuar legislativ. Duke u përgjigjur për gjendjen e tanishme në bujqësi, ministri Krasniqi tha se është gjendje e mirë dhe këtë i gjestroi me shënimet e fundit të fushatës së korrjeve për vitin 2016. Kemi pasur një mesatar të rreth 4.5 ton për hektar, rendimentit mesatar në disa vinse normalisht më të madh se ka disa më pak, realisht mbi 90% e konsumit sipas mesatarës të cilën e llogarit FAO, është prodhu vitin e kaluar në Kosovë. Komisioni kërkoi nga ministri Krasniqi informata të rregullta për dinamikën e hartimit të ligjeve me qëllim të monitorimit të tyre gjatë fazës së hartimit dhe procedurave të diskutimit para miratimit të tyre në kuvent. Në SOS Shatin e Fëmijëve në Prishtinë aktualisht jetojnë 80 fëmijë të braktisur të grup moshave të ndryshme. Thirrjeve për mbështetje të këtyre fëmijëve sot i është përgjigjur Ministria e Arsimit. Ministri Arsim Bajrami ka thënë se SOS Shati i Fëmijëve këtë vit do të ndihmohet me 10.000 euro kryesisht me materiale shkollore dhe argëtuese. Vlora Jakupi është një nga kujdestaret e fëmijëve të braktisur në SOS Shatin e Fëmijëve. Përkujdesja e saj është 24 orë për 5 fëmijë deri në 2 vjeçar. Është një punë shumë e mirë që më bën mundi shumë mirë. Nuk e di, nuk më e përshkruaj atë gjë që e kam për këta fëmijë, që nuk më i daj për fëmijët e mi. Çojmë në mëngjes, i pastrojmë, i ushqejmë, argëtojmë, ta luajmë loja ndryshme, kështu që është një ditë shumë e mirë, shumë e dashur për neve. E papritesë, kështu që shkon shumë një ditë shumë e shpejtë. Në SOS Fshatin e Fëmijëve janë 80 fëmijë të ndarë në kategori të ndryshme. E kemi një projekt i cili na e quajmë projekti bebave dhe ku kapaciteti është 18 fëmijë. Zakonisht këta fëmijë shkojnë në adoptim apo në strehim familjar. Po ashtu kemi SOS Familjet e cila janë një formë loj i strehimit familjar, mirë po SOS strehimi familjar, ku kemi sos nana cilat janë të punësuara dhe kanë nga 6 fëmi. Këto nana jetojnë me këta fëmi, do me thonë ofrojtë shërbime 24 orëshe, mosha e ty në është prej 3 deri në 15 vjetë. Dhe kemi shtëpi në Rinis, ku aty i kemi dikurat 12 fëmi momentalisht, cilët fillojnë me u pregadit për fazën e pavarësis. Shumica e fëmijëve në këtë fshat pranohen nga qendra për punë sociale. Në këtë qendër thonë se nuk kanë buxhete mjaftueshëm për kryerjen e shërbimeve sociale. Komuna nuk ka ndonjë
buxhet të caktuar i cili do ta ndonte një buxhet në forma të rregullta, edhe pse po planifikohet se të zhvillohet diçka, ne kemi zhvilluar një strategji për shërbime sociale brenda komunës së Prishtinës, mirë po nuk ka fonde të veçanta që të përkrohet në vazhdimsi. Ky institucion duhet të mbijetojë, jo me donacione çdo herë, jo me tendera ko pas kohë, mirë po duhet të sigurohet një fond, një burim sepse ne gjithë Kosova, po edhe Prishtina ne vendosëm fëmijët tonë këto, gjitha moshave, duke filluar prej moshës 3-4 javë e tutje, dhe ne duhet të sigurojmë fonde që t'i ofrojmë ndihmë. Gjatë ditës, sos fshatin e fëmijëve e vizitoi ministri i arsimit, Arsim Bajrami. Bëri të ditur se ministria e arsimit këtë vit ka ndihmuar sos fshatin e fëmijëve me 10.000 euro, kryesisht me materiale shkollore dhe argëtuese. Për neve ka qenë nderë dhe dytyrim, nikose shetë dytyrim, që ne mund të qeverisi ministri të ndihmojmë që këta fëmijë sa më shpejt të integrohen, mos një asnjë mungesë dhe ne si vjetë kemi ndihmuar sot fshatin e vlerë prej 10.000 euro, kryesisht me materiale shkollore, materiale argëtuese. Uroj drejtoreqen dhe gjithë punëtorët e këti institucioni shumë të rëndësishëm për trajtimin kaq human që ju bënë këty në fëmijëve në mënyrë që këta fëmijë nesër të integrohen në shoqërinë kosovare, të kenë kujdesje me edukim të mirë, me çasje. Ministri Bajrami u zotua se ministria që ai drejton do t'i ndihmojë këta fëmijë me fonde të rregullta në mënyrë që të bëjnë pjesëtar të dobishëm të shoqërisë. Libra të rallë, do shkrimet të ndryshme si dhe tri biblioteka personale janë pjesë e koleksioneve të veçanta në Biblioteken Kombëtare Pjetër Bogdani në Prishtinë. Këto koleksione përbëhen prej 50 njësive, prej 50.000 njësive të ndryshme, prej të cilave më i veçanti llogaritet të jetë libri për Skënderbeun nga Barim Barleti, libër ky i cili njëherësh është edhe libri më i vjetër në këtë institucion. Në njërin prej objekteve më të veçanta në Prishtinë, Bibliotekën Kombëtare Pjetër Bogdani, që nga vitin 1984 funksionon departamenti i koleksioneve të veçanta, i cili ka për detyrë themelore të hulumtoj, të përpunoj, të jap në shfrytëzim, të prezantoj dhe të ruaj materiale jo libra, të cilat të dallohen nga koleksionet themelore bibliotekare, si për nga vlerat dhe rëndësia atyre kulturore, shkencore, historike dhe muzeore, po ashtu edhe për nga vlerat materiale. Koleksionet e veçanta të Bibliotekës Kombëtare llogariten si një thesar kombëtar në fushën e kulturës dhe trashëgimisë kulturore. Në këtë pasuri përfshihen rreth 50.000 njësi ku bëjnë pjesë libri i rallë dhe libri i vjetër, koleksioni periodikut, sektori i punimeve të doktoraturave dhe magistraturave, sektori i bibliotekës muzikore si dhe tri bibliotekat legate. Kjo pjesa këtu ku po shifet janë vendosura librat e rallë dhe të vjetër, të cilët janë ardhur në format të ndryshme me pasurim, shumica e tyre janë ardhur prej dhuratave. Takojnë lamive të ndryshme nga autor të ndryshëm të huaj dhe të vendit të cilët kanë shkruar për shqiptarët. Libri më i vjetër që gjendet në këtë koleksion është libri për jetën dhe të bëmat e Skënderbeut nga Marin Barleti. Ky është libri më i vjetër në bibliotekën tonë, libri i Marin Barletit për jetën dhe bëmat e Skënderbeut, është dhëruar nga koleksionista e njohur angleze, e cila ka edhe një numër të konsiderueshëm të veprave për Skënderbeun, është dhuruar në bibliotekën tonë kënë në vitin 2004, është e vitit 1533. Nga bodrumi i Bibliotekës Kombëtare Pjetër Bogdani, ku gjenden këta libra mjaft të veçantë dhe duket se është një pasurie pafundme, vazhduan për në një bibliotekë mjaft të veçantë që gjendet në këtë institucion. Biblioteka muzikore ka një koleksion prej afër 20.000 njësish bibliotekare të formave të ndryshme. Biblioteka muzikore ofron një ambient përshtatshëm për studime, hulumtime në fushën e muzikës. Është e pajisur me teknologji moderne për shikimin e materialeve dhe ndëgjimin e tyre. Kjo bibliotekë ka një koleksion të pasur në fushën e muzikës që përbëhet prej librave, partiturave, CD-ve, DVD-ve. Shumë pranë kësaj biblioteke gjenden edhe tri biblioteka legate. Ndër të parat që i është dhuruar Bibliotekës Kombëtare të Kosovës është ajo e profesor Fehmi Aganit. E veçanta e kësaj bibliotekës është një ndër parat që është dhuru. Kjo bibliotekë është dhuru me porosin ose amanetin të aqyën profesor Aganit. Gjitha librat e profesor Aganit që ka të lamive të ndryshme, të fillu prej lamisë ngushti,
që ka taku shkencave politike, profesor i sociologjisë dim, edhe publicistik. Mirë po kemi edhe numër të madh të revistave shkencore. Ndër koleksionet më të rëndësishme që ndonjëherë ka pranuar Biblioteka Kombëtare e Kosovës është edhe Biblioteka Personale e Hasan Mekulit. Fondi i titujve kap shifrën prej 6467 njësi fizike, prej të cilave 1155 janë romane, 1023 poezi dhe 614 tregime. Skuadra e vetme kosovare që ka mbetur ende aktive në garat europiane në handball, Shqiponia ka mbajtur një konferencë për media para udhëtimit në Çeki, ku do të përballet me skuadrën Sokol Poruba në kuadër të 1/8 së finales së Kupës Sfiduese. Arritja në 1/8 e finales për klubin e Shqiponis çmohet si sukses jashtëzakonisht i madh, duke pas parasysh kushtet në të cilat ky klub e ka arritur këtë sukses. Në ditën e nisjes për Çeki për të zhvilluar ndeshjen e parë, zyrtarët e klubit mbajtën një konferencë për media në të cilën kryetari i klubit Artan Nimoni shfrytëzoi rastin për të falendëruar edhe komunën e Gjakovës për përkrahjen që i ka dhënë klubit të Shqiponis. Për herë të parë klubi nga Gjakova arrit të kualifikohet në 16-ën e finales, ku ne paraprakisht du t'ju informoj që kena bo përgatitje që një muaj intenzive i gjithë ekipi ka qenë i sistemum në Gjakov dhe si t'il mendoj që kena bo përgatitje maksimale sa e takon ndeshjes radhës. Në anën tjetër, kryetarja e komunës e Gjakovës, Mimoza Kusari Lila, tha se suksesi i klubit të Shqiponjes është i veçantë, sidomos për faktin që është arritur në sportin femror dhe e bën të ndihet krenar tër qyteti i Gjakovës. Këto tashmë janë jo vetëm krenari e Gjakovës, por krenari e Kosovës. Unë jam shumë e lumtur që si kryetare e komunës kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë, kemi pas natyrisht ne jemi munduar që t'japim mbështetje për vitin 2017 do të keni në fakt mbështetje ende më të madhe nga kuvendi komunal, drejt për drejt për klubin handballistik Shqiponia, me urimet më të mira që të keni sukses në ndeshjet kualifikuese të kampionatit evropian. Dhe gjithashtu që suksesi ju i të bartet edhe te klube tjera, edhe te klube tjera të vajzave në sportet tjera, por gjithashtu edhe te meshkuj. Kurse handbollistja Blerina Malaj foli për aspektin sportiv të përballjes me skuadrën çeke Sokol, duke theksuar faktin se informacionet e klubit Gjakovar për çekët nuk janë gjithashtu të mëdha, megjithatë synimi është të kalohet në çerek finale. Ja fundit me Izraelin na ka jap shumë vullnet dhe motiv të madh që edhe këtë ndeshje ta luajm me përkushtim sa më të madh dhe të marrim një sukses shumë të mirë. Besojmë dhe shpresojmë se do ta bëjmë një lojë mjaft të mirë, edhe me rezultat mjaft të mirë nëse fitore apo barazim, pse jo nëse sepse kemi lojën e kthimit në Gjakov. Përballja e parë ndërmjet Sokol dhe Shqiponjës zhvillohet me 4 shkurt, ndërkaq ndeshja e kthimit në Gjakov do të zhvillohet me 11 shkurt. RTV21.tv është adresa e portalit tonë ku mund t'i gjeni të gjitha informacionet. Që ku së ndëruar, unë ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.